Për të folur për situatën më të fundit, referuar këtu sumit të ndodhër mëngjesin e 24 shtatorit në veritë Kosovës, konkretisht në bajnës këtë zveçanit, do të kemë në lidhjet të drejt për drejt në këto momente nga shtetet e bashkurat Amerikës gazetarën Arbana Gjara. Dojna Gjara, përshëndete, falenderi që jeni në Euro News Albania. Përshëndete juve në studia. Dojna Gjara, ajo se që parë ndodhi në 24 shtatorë? në verit Kosovës, ishte diçka e papritur, apo një veprim i parelemëruar dhe qëpar po kërkon Aleksandr Vucic? Ne dim që kemi pasur në vazhdimësi, aty janë grupet uh, kriminale që vazhdimisht kanë nëzitu reagimet e tila, uh, unë më tepër mund të them se e ka nënvjërsuar se diçka e til mund të ndodhë bashkivin Evropian dhe shtetet e bashkurat e Amerikës. Uh, e tha ambasadori Amerikan, e tha se ta janë një grup i trajnuar dhe i organizuar, dhe më thënë në nënkuptonë se pas këtyrë ka një loj strukture, dhe ajo strukturë është zhvilluar dhe ka më bështetjen e, a nuk e tha direkt, po kjo në nënkuptonë se ka bështetjen e Serbis. Ato u pajisen, u trajnuan ato grupe, ishën të armatosura, dhe më tepër mund të them në dimra, problemin që kemi në atë pjesë të Kosovës. Mirë po pse, gjatë gjithë kësaj kohë është në dhe nuk është dhe në trusni më madhe sërbisë, që të Nga që kush, të largojë ato grupe që të sepse dhe shumë emrat e tjerë po është raportuar se po mbahen, po strehohen në Serbi. Ne kështu që tash kush, kemi dhe reagimin e normalisht. Pra, vetëm po. diçka, them thatë nuk është bërë trysni. Nga kush duhet i bëjë më shumë trysni Serbisë? ndërko, bashkësia ndërkomtare. Mm -hmm. Ne dim shqetsimin që po përmendet se kanë të shtrirjes e ndikimit të Rusis dhe Këto ditë në takimet në UN që pëmbahen, unë mora pjesë një për takimeve që organizua nga Departamenti Amerikan i Shtetit me organizatat të tjera ku flitej për rritjen e madhe të ndikimit të Rusis në vendet e bashkimit Evropian, do më thënë grupe ekstremiste të cilat janë në partit e djatha, kemi zyrtar parlamentar në për vendet e BES që janë hapte azi duke në bështetur Putinin, do më thënë kjo është frika, e bashkisë ndërkombëtare. Sidomos së Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe është është thënë këto ditë gjatë takimit gjatë takimeve në UN është folur dhe janë prezantuar raporte të shumta dhe në mes tyre mes shteteve ku radhite normalisht se u dha specifikisht edhe u flet për Serbin. U flet për mbrenda Serbisë si një vend ku shumica e popullit është në mbështetje të Rusisë dhe të Putinit, u tha se ky vend në kohën kur e gjithë bashkia ndërkombëtare, gjitha vendet perëndimore u bën bashk në mbështetje të Ukrainës kemi një vend që më një, geografikisht ka një pozitë shumë të rëndësishme në Evropë dhe është një alat i fortë i Rusisë. Kjo është dhe me thënë, është edhe karta kryesore që Serbia është duke shvizuar, sepse po e din shumë mirë interesin që ka bashkësia ndërkomtare ndaj Serbisë Israel tash për tash për shkak të luftës në Ukrainë, po kjo nuk do të thotë se nëse ata janë duke punuar me Serbinë që tash këpusin nga ndikimi i Rusisë, kjo nuk nën kupton që duhet ke të kenë një çështje të tillë ndaj Kosovës. Uh, është shumë rëndësi kur uh, edhe sekretari amerikan i shtetit Anthony Blinken e tha specifikisht se policia e Kosovës ka përgjësi të plotë për të siguruar zbatimin e ligjit në Republikën e Kosovës. Ky është domethën sinjal se ne shtrim ndikimin dhe në gjithë sovranitetin e Kosovës dhe në pjesën verjore mm -hmm. dhe në këto komuna. U tha se policia ka ndërmarr hapat e duhura e Uleksi, NATO, Këfori, kanë vëzhguar, kanë, janë të gachme të ndërhyjnë në rrasë është e nevojshme, mirë po ju atribua uh, me shumë vend Kosovës dhe policisë e Kosovës në këtë rast edhe aksioni që ndërmarë Në, kët, në këtë në këtë pjesë. Mirë po të shohim tutje se çfarë do të ndodhë, ë uh, nëse më të shtoj edhe një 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 pik çndrim tjetër që kam gjatë takimeve të fundit e patën presidenten e Kosovës Osmani mm -hmm. në New York në takime shumë të rëndësishme dhe po po shohim në vazhdim sidomos në muajt e fundit një izolim të plotë kryeministrit Kurti, do me thënë tash duhet të shfridzohet kjo rast, në kohën kur ka një alarmim, nëse shohim reagimin e publikimeve shumë kredibile, ndërkomtare, të, të instituteve që bëjnë analiza shumë të rëndësishme, ku thuhet se kjo, kjo shfandodhi, në Kosovë jep sinjal të qartë që prapa Sërbis mund të kemi Rusin, dhe kjo është sinjal që Rusia po i dërgën edhe vendeve të tjera për mes Kosovës për të mësuar agjendën e saj që ka në rajon. Mirë po kjo situatë duhet të shfrytëzohet nga zyrtarët e Kosovës, nga krerët e shtetit dhe që të kërkohet po, t'i bëhet një shrystim më pikurish... madh. Ne do të kemi konkretisht një uh -huh, një ka... një vendim pak më të shpejt. Po. Ndërkohë që Albi Kurti është izoluar uh, zonja Xhara, ndërkohë që e kanë kritikuar gjatë gjithë kësaj periudhe. Ka qen ajo pikërisht kjo që ndodhi, ajo që Albin Kurti ka kërkuar me forcë ka, letimi ka vënë alarmin pre kohësh dhe nuk u dëgjua? Uh, kurti uh, ju, ju ka bërë me dje që ne duhet të kemi prezencen, mirë po, kurti është dashur duke ditur situatën, duke ditur se qfar grupe ka në atë pjesë, të mos shkojmë deri në këtë pikë, se qfar situatën, se që farë në muajt e fundit, është dashur që spaku me ambasadën Amerikanet të ketë një koordinim sepse në momentin kur patëm reagimin e shteteve të bashkurat e Amerikës, bëhes në një, në një gju shumë të ashë për ndaj, ndaj kurtit, patëm edhe një ju dha një komoditet, apo të themi ju dha një mundësi vëqicit që të, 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 të vje me, një, me deklarata të cilat nuk i takojnë. Dhe më thëtë, kur është dashur të di të luaj politikisht më mirë, sepse problemi është aty, problemi e kurti me plët të drejtë, e kërkon atë çfarë Kosovës i duhet. U humb jeta një policit, Të të e dëshmoj edhe e dëshmoj edhe ambasadata amerikane se po policia duhet bëri mirë bëri arrestimin të shtrir ndikimin e saj është ka përgjegjësinë plot për të sigur për të siguruar zbatimin e ligjit mirë po të nuk duhet të luajmë lojën e Vuçiçit do të thonë të mos i japim shans Vuçiçit të përfitoj nga situata që është duke kri e krijuar vet në këtë pjesë. Do të thonë kur ti duhet të di se edhe pse kemi policin ton, ne K Serbia e ka dhe këto grupe të cilat u u thanë është një reagim shovinist etnot nacionalist rreth humbjes së kontrollit të territorit në pjesën veriore të Kosovës. Gjë që ka ndodhur në realitet dhe këtë e din, këtë e din në Serb, Serbets, këtë e di Serbia dhe ky është një reagim i një situate që është reale. Jo pjesë, po, zonja Xhala për ka diçka. Nuk mund të jetë në servis. Se, mirë uh... po duhet të gjej mënyrën uh, kur ti duhet të gjej mënyrën që të funksionojë më afër dhe më koordinuar me me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë që të mos i jap hapësirë Vuçi që të shfrytëzoj këtë situatë për të be, për të përfir, për të përfituar sepse A e di situatën me rëndësinë se që, pse po është duke e kuptoj, është duke alarmuar Bashkimin Evropian. Po uh, uh, Kurti të koordinohet, të koordinohej më mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është përsëritur dhe është kërkuar vazhdimisht gjatht gjithë kësaj periudhe. Por si ka mundësi që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, inteligjenca amerikane apo të vendeve të fuqishme të perëndimit, inteligjenca e tyre nuk e kanë kuptuar që ka patur një ose kishte në plan Serbia një sulm të tjilë. Pra, ndërko që Serbis gjatë gjithë kësa e kojë nuk i është vendosur sankcione dhe në i farë mënyre është përkëdhelur nga bashkime Europian Serbia dhe është kritikuar gjatë gjithë kësa periude Albin Kurti dhe pikër ishë ndodhë kësë sulm. Ta një për qëfar koordinimi të flasim mes Kurtit dhe bashkësis ndërkomtare? Unë nuk e di për inteligencën sepse unë nuk punoj as pra e vijana, po për FBI-n apo për CIA-n. Ata ne dim që Serbia ka grupe kriminale në këtë pjesë të Kosovës. Domethënë këtë nuk duhet të jesh shërbim sekret për të ditur se ato grupe janë aty, dhe se rreziku gjithmonë, rreziku potencial të ndodhë diçka e tillë është me vetë faktin që kemi të vendosur në atë pjesë të Kosovës këto grupe. Un po flas për koordinim politik. Sepse Kurtit as Kosovës nuk i konvenon që ai të izolohet. Kemi një realitet politik që duam apo nuk duam, ky është realiteti politik. Izolimi i Kurtit nuk na konvenon. Për shkak se jemi shtet shumë i vogël dhe jemi jemi vuar në gjitha këto vite dhe neve na duhen ende na duhen alatët, sepse pse po ka frik nga pse ka kaç frik, apo të themi një shqetësim të madh të shteteve të bashkuara të Amerikës dhe të Evropës për ndikimin e Rusisë sepse në rrafshin gjeopolitik kemi edhe ndikimin në Bosnje, kemi grupet të tjera në, në malin e zi, dhe më thënë, është më te përse sa Kosova, mm -hmm. shqetsimi që është duke i dhenë bashkësisë ndërkomtare. Atë qëfar përdua të them është se, deshtëm apo së neve na du të mbështetja shtetëve të bashkurat të Amerikës. Këto uh, po pas kohë e varësirë se shfarë ndodhë, po të mosishtë e lufta në Ukrajinë, do të kishim në realitet kritë tjetër në rafshin geopolitik në rajon dhe në Evropë. Kemi një luft dhe po kërkohët që Rusia të shkëputët, sepse Serbia të shkëputët nga ndikimi Rusis, sepse Rusia është dhe këshfrizuar jo vetëm Serbinë, kemi parti në Hungari në parlament të cila dalin zyrtarish në mbrojtje të Rusis, kemi grupe të shumë ta nuk raportohen në media shqiptare, mirë po raportet që kom parë këto dit, gjatakimeve në UN janë shumë shqetsuse, të mos harrojmë, em dhe kemi 5 vende të bashkimit e Europian që nuk njohin shtetin e Kosovës. Ne duhet, ne duhet të punojmë në rafshin, në rafshin uh, diplomatik, ne duhet kemi zyrtarët tanë, kreministrin në, në përtakime, dhe me thënë të mos presim të ndodhë diçka, si kur kjo që ndodhë, fatke të dhe të pranojmë se kemi një rrezik dhe do të kemi detaj alarmohet e gjithë bashkia ndërkombëtare. Ata e dinë shumë mirë dhe kjo është arsyeja sepse ne, nuk e dim nëse konkretisht E din nuk e, e dini, din por e dinë shumë mirë dhe dim kanë lënë e, e kanë lënë kan lën të po. lirë ose e kanë e kanë përkëdhelur më shumë se ç'duhet uh, Serbia në zonën Dhe pas kësaj që ndodhi, po. mendoni se do të ndryshojë qendrimi qoftë nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundrejt Serbisë? ata nuk kanë opsion tjetër pos të ndryshojnë këtë qasje, sepse për ndryshe dhe të kemi incidente edhe, edhe të tjera. Dhe me thënë, dhe të kemi për të situatës në Kosovë, në pjesën verjore, kështu që ata nuk kanë opsion tjetër pos të sh... të shtë bëjë një trusnime të madhe. Ambasadori Amerikan nuk del a që me një deklaratë si kur kjo pot mos kishtë informacione. Mm -hmm. A i tha është një struktur e organizuar e trajnuar, pa dyshë, më thënë, është, është pa me, me armatim. Kjo do të thotë, se nuk është një grup i thjesht apo disa grupe të revoltuara, po është dikush tjetër prapë atyre, dhe kush është prapë atyre? është qeveria mm -hmm. e Serbisë, do të thonë është Beogradi. E kuptoj. Ndërkaq, për sa i përket qëndrimit të Albin Kurtit për Miroslav Lajçak dhe Josef Borell, edhe pse nuk ka gjetur mbështetjen e të drguarit Amerikan Eskobar i cili ka cilësuar si të pa baza këto pretendimet të Albin Kurtit për një ashmëri nga na e lajqak. Uh, Albin Kurti është se... bazuar... Ok, në... po. Uh -huh. Albin Kurti uh, është bazuar në, si që përmendet ti edhe në përgdjeljen e Sërbis, uh, duke pasur parësiu se ne kemi të bëjmë, me një, me një shtetë, që hapë, nuk, e, nuk e fshe, dhe më thënë, ë uh, simpatin apo lidhjen shumë të afërt me Rusin. Nuk ju kanë vënë sanksione për mend edhe me ti. Do të thonë gjitha këto Gjitha këto, gjitha këto fakte kanë shtyër kryeministrin e Kosovës që të japë një deklaratë të tillë. Mirë, po të mos harrojmë se Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian në të gjitha deklaratat e thonë se Uh, pavarësia Kosovës as nuk diskutohet. Kosova është shtet i pamvarë, dhe me thë nuk do të diskutohet dhe nuk as nuk vjet në dyshem. Këtë nga garantojnë këta zgjurtarë për cilëve ndaj të cilën po referohet kurti. Dhe me thënë, nuk nuk gudzojmë në as një moment që t'japim sinjale të shfridzojë, e thashe më herë, të shfridzojë Serbia, se Kosova është duke këtësuar, përkëtësuar relacionin e saj me bashkimin evropian dhe e shtetet bashkuara. Pse janë politi, pse kemi politikën, pse kemi zyrtarët politikë, kjo është politik. Dhe politik duhet të dimë se në momentet të caktuar qëfar deklarata të dërgojmë. Nuk i konvenon kurti të japë një deklarat të tilë, të jeti izoluar, sepse po të mos e ishte izuluar, a i do të kishtë të takimet të nivellit të lartë. absolutisht, nuk jam duke i arsuetuar mm -hmm. Unë jam duke thënë se qëfar po ndodhë realisht tash për tash, në rafshin gjeopolitik në rajon. Dhe më thënë, Kurti duhet të punoj në të mirën e Kosovës, mirë po, të, të, a duke punoj në të mirë, unë nuk po them se a i ka, aj ka gabuar në mënyrë në qasin e deklarata që ka bërë ndaj bashkësisë ndërkomtare. Ne kemi problemin, dhe më thënë, ne kemi problemin, ne kemi një struktur kriminale, ne kemi një qeveri kriminale si qeveria e Serbisë me një president i cili hap ta zi thot se ne kur nuk do ta pranojmë uh, pavarësinë e Kosovës. Mirë po të mos harrojm se po ne si Kosovë të mos kemi mbështetjen e shteteve të bashkuara të Amerikës në këtë dialog apo në këtë proces me Serbinë do të ishim shumë të dobët. Mhm. Mm Kështu që edhe Serbia me vetë faktin që ne kemi prezencën e Euleksit, Kforit dhe të Natos, ata pikrish për këtë, arsye këtë dhe bëjnë këto reagime. Dhe më thënë, e din se nuk ka ndryshim të realitetit, Kosova nuk është pjesë e Serbisë, Kosova është shtetë i panvarur, kështu që gjitha këto kanë ardhur në një moment që duhet të zgjidhet kjo realitet, politik duhet të zgjidhet dialogu, të dyja paleve është bërë, është bërë trysni që të ullën të vazhdojnë me dialogun. Mirë po tash, si kurse edhe tjetë teke... Po kam e kuptim, Zonja se... Gjara, ky ky dialog në këtë mënyrë, ky format, ky format si është zhvilluar deri më tani, pas kësaj që ndodhi kur Aleksandr Vučić tenton një sulm terrorist brenda territorit të Kosovës, kam më kuptim që të ketë një dialog në këtë format si kurse ka vijuar deri më tani për më shumë se 10 vjet? Nuk dialog, pa dialog nuk mund të zgjedhim asgjë. Ne mund ne vetëm duhet të shpresojmë dhe jo vetëm të shpresojmë, po të kërkojmë trusni, sankcione, ndaj shtetë ndaj Serbis, nga shtetet e bashkuara të Amerikës dhe nga Nuk ka asnjë mundësi tjetër. Ne fshohemi me me vitet të ta, të tëra dhe në shtet në vende të tjera ku ka konflikt. Dhe më thënë nuk zgjidhet asgjë pa dialog. Mirpo, nuk mund kemi dialog të tillë pa trysnin ndaj Vučićit dhe Beogradit. Domethënë duhet të ketë një qasje në tjetër. Pastaj kjo duhet të ndryshoj një qasje tjetër ndaj Aleksandr Vučić. Okay. Kjo duhet të ndryshoj e fundit, Po, thatë pak më herët po. që Al Albin Kurti mungonë për takime, takime po. ndrykomtare. është i pranuar sot Albin Kurti në shtetet e bashkurat Amerikës, politikisht e kam pjallën? Kosova është e pranuar politikisht, sepse ne kemi mbërë shtetjen, mirë po me vetë faktin që Kurti nuk ka marrë pjesë në asnje takim, në takimet shumë të rëndësishme, të UN-it në New York, kjo jep sinjal të qartë se kjo po përdoret edhe taktik që kurti të ullët dhe të bisedoj uh, me vëqicit, mirë po kjo që fa ndodhi në, Kjo që ndodhi me vrasin e policit do, do të ndryshoj edhe realitetin politik edhe procesin e dialogut. Po e theme dhe njëherë, mm -hmm. të mos harrojmë sepse nuk raportohet në media tona se qëfar është duke ndodhur me rusin në rajonë. Serbi, Bosnje, edhe në edhe në Maltezi. Do të thënë këto informacione që Departamenti Amerikan i Shtetit dhe organizata të shumta që kanë publikuar shumë raporte të cilat jo të gjitha janë publike, un ka marr pjesë në listën e vendeve të Bashkimit Evropian është edhe Serbia si shqetësim i madh, mirëpo edhe ato vende që i kemi në BE dhe ne presim mbështetje nga ato, është duke rritur me të madhe krahu i djath ekstrem që ka direkte li, dire, lidhje direkte me Putinin. Është qartë. Ju falenderoj shumë zonja Xhara për intervistën për opinionet tuaja.